Ky ishte një qytet i çuditshëm, që dukej sikur kishte dalë në lugin papritur, një nap dimri, si një qenie prehistorike. Ishte me të vërtet një qytet befasues. Shumë gjëra këtu ishin të pabesueshme, dhe shumë çka ishte si në ëndra. Kështu e përshkruan qytetin e tij të lindjes shkrimtari Ismail Kadare në librin Kronik në Gur. Natyrisht dikush do të thoshte nostalgji shkrimtari për vendlindjen e tij. Por mbresave të tilla për qytetin e Gjirokastrës nuk i kanë shpëtuar as vizitorët e huaj. Jeanne Cora Gordon, artist, shkrimtar dhe mbledhës të folklorit, të cilët e vizituan qytetin ton gati një shekull më parë, i japin të përshtypje për të në librin me titull Dy bredharak në Shqipëri. Në të dy anët e rrugës ngrihen malet e larta në ngjyrë rozë të qelët. Befasisht, nga djata kërcejnë tre masive të mëdha si gishtat e gërmës E. Nërsa afruesh nga rruga, në fillim nuk ishe ato, pasi percepton të parin, më të afërtin, që është imbuluar me shtëpime strehe të thella të vendosura njëra mbi tjetrën Tiklith. Çfarë qyteti? Pasaj do të hapet pamja e dytë, që kulmon me një kështjell me pjerësi ndërtuar nga lipasht e Pelena, dhe përsëri do të thrasësh. Çfarë qyteti? Pastaj, mbasi ngjitesh rrugës moderne që i përdridhet shkëmbit qendror, fillon të shohësh fushën poshtë dhe pjerësitë e shkëmbit të tretë, me shtëpi që grupohen deri lart në vijit të horizontit dhe atëherë bie në heshtje. Përfshirë kështu nga pushteti i të papriturës. Zorë se mund të gjendet në botë një qytet si Gjirokastra. Qyteti ka element të një qyteti zanash. Sigurisht për të mbritur në këto mbresa veç kështjellës, shtëpive karakteristike dhe peisazhit, një rol të rëndësishëm luajnë edhe kaldrëmet. Duket se një mendje e mençur mendoi t'i pozicionoi edhe horizontalisht mbi tokë një pjesë të gurve që tepruan pas vendosjes së tyre vertikale për ndërtimin e kështjellës, duke na dhënë kështu rrugët e bukura që të çojnë drejt saj. Në shekuj, autorësia e tyre që ndërtuan kaldrëmet e para të qytetit ka humbur, prandaj ne do të ndalemi sot tek një autor të jetë i njohur. Është fjala për mjeshtrokun Simi Lukani. Simi Lukani lindi në vitin 1912 në fshatin Koplar të krahinës së Frashit në rrethin e Përmetit. Ai u nda nga jeta në moshën 69 vjeçare në 29 korrik të vitit 1981 në qytetin e Gjirokastrës. Familja e tij migroi në drejtim Gjirokastrës në vitin 1918. Arsyet e kësaj çvendosje lidheshin kryesisht me kushtet e vështira të jetesës. Pasuria e familjes në këtë udhtim u ngarkua vetëm në dy mushka. Simi Lukani ishte një ndër katër fëmijët që erdhën nga martesa e Lukan Lukanit me gruan e tij Tanën nga fshati Trebicki rreth i të Korçës. Familja u vendos të fillim në fshatin Qesorat, ku ndodhej edhe halla e gjyshit Lukan Lukani. Më pas ajo jetoi për disa kohë në fshatin Doksat. Prindrit e Simit u ndan nga kjo botë me diferencë një vjeçare nga njëri tjetri. Në vitin 1919 vdiq baba i tij dhe një vit më vonë nëna. Të dy vdekjet ndodhen kur familja jetonte ende në fshatin Doksat. Katër fëmijët e tij u larguan nga fshati për të vendosur në lagjen Meçite, lagje ku gjetën mbështetjen e disa familjeve koplarase të ardhur në Gjirokastër në vitet 1880, kryefamiliarët e të cilave ushtronin profesionin e muratorëve dhe gëlqerebërësve. Fëmijët më të rritur u futën në punë, ndërkohë që vetësimi në atë kohë 8 vjeçar punoi si mick, ende jo qirak. E mërtes kjo që nën kupton punëtorin e vogël në moshë që furnizon ustallarët me materialet e nevojshme gjatë procesit të punës. Në vitin 1930, djemët i jetim të Lukan Lukanit u bën profesionistë të zotë dde ndërtimi i shtëpisë prej tyre merrej që nga themelet. Ata i bënin të gjitha proceset e punës, themele, karabina, mure, çati dhe suatime. Ata realizonin skalitë të portave karakteristike, si dhe qemeret e furave të gëlqere si kërkonin profesionistë të shkallës së lartë. Në vitin 1932, Simi shkoi ushtar në Tiranë. Gjatë kohës së ushtrisë, ai ushtroi profesionin e karpentierit. Pas mbarimit të ushtrisë, u rikthye në qytetin e Gjirokastrës. Në vitin 1941, fëmijët e Lukan Lukanit morën një shtëpi me qira në lagjen Meçite dhe vetëm 8 vjet më vonë i blen ato shtëpi. Pas vitit 1944, Simi punoi në ndërmarrjen ushtarake deri në vitin 1956.
Periudhë kjo e ngarkuar me punë të ndryshme ndërtimi në disa qytete të Shqipërisë, si Tepelen, Berat, Shkodër, Kukës dhe Burel. Pas vitit 1956, me vendim të Komitetit Ekzekutiv, ai u punësua në ndërmarrjen komunale në sektorin e sapo krijuar të ndërtimit të kaldrëmeve. Këtë detyre ushtroi derisa doli në pension. Gjatë kësaj periude, u realizuan 60.000 metër katror kaldrëm, pa përmendur këtu trotuarët dhe muret mbajtëse. Eksperiencën e tyre të shkëlqyer në bërjen e kaldrëmeve e vunë në shërbim edhe qyteteve të tjera. Ai me mjeshtrat e tjerë të Gurit ndërtuan kaldrëmet e para në qytetin e Beratit, ku qëndruan gati për një muaj, si të realizuan një pjesë të kaldrëmit në hyrjet Kalas Rozafës në qytetin e Shkodrës. Babai tim ka qenë një njeri shumë i qet, i rregullt, por që punonte jashtëzakonisht shumë, që nga mjezi në dark, ka pasur raste që punonin edhe 20 orë në ditë. Për shembull më kujtohet momenti kur do vinte për vizit Hrushovi, kanë punuar me orë tepër të zgjatura, se aty do të vente, ai do të vente te shtëpia e shokut e Enver. Kaldrëmi që i pa bërë. Edhe kanë vënë drita natën, derisa arriti që i qonim dhe bukun aty te vendi i punës. Kaldrëm tepër special kanë bërë edhe në vilën e re të shokut Enver. Ajo gurët janë pregatitur që këtu në Gjirokastër dhe u montuan atje. Pikërisht atje në Tiranë kanë vajtur këta ustalar, këto kaldrëme kanë filluar rreth vitit 1956 dhe vazhduan deri në vitin 1981. Kaldrëmi i parë ka filluar në mesi i pazarit si e quajmë ne, deri në fund të Hasmuratit, në rrugën nacionale si që quajtë sot. Puna e ti e fundit, me sa më kujtohet, ka qënë 30 prill i vitit 1981 dhe në 1 maj u inaugurua. Ishte një specialist i rrallë që ndihmonte shumë shokët dhe miqtë e tij, punën që zinin për shembull në vitet 40-45 apo para atij vitit, e ndanin me shokët, ashtu siç edhe shokët e tij e ndanin me këtë. Po sidomos, të tre vëllezrit, Simi, Koçi dhe Josifi, kishin unitet të madh me njëri tjetrin dhe ishen shumë të talentuar. Ndërtimi i kaldrëmit mbetet një profesion të jetë i vështirë. Nuk është vetëm pasioni, por duhen sigurisht edhe aftësi specifike. Mjeshtrat e ndërtimit të kaldrëmeve kanë një qëndrim të veçantë. Ata njërën këmbë e mbajnë të përthyer, të puthitur me tokën në tërë gjatësinë e saj. Ata nuk qohen nga vendi në vendosin e gurve radhë-radhë në kaldrëm. Për të ruajtur energjitë ata rëshkasin përmes kësaj këmbe pas vendosjes së dy apo tre gurve. Katër gishtat e duarve të ndërtuesve të kaldrëmeve kishin nga një mbrojtëse të bërë prej copë doku të fortë. Ato vendoseshin në gishtin e madh të tregues së çdo dore për të ruajtur ato nga dëmtimi si gishtat më të ekspozuar ndaj një rreziku të tillë. Në punën e tij Simi nuk u nda kurrë nga mjeshtrat e tjerë të Gurit, nga Koço Lukani, vllai i tij, nga Beran Zhuli, Fetakore, Ekuran Koçiu dhe Izveizi, Selam Bishga, Spiro Bezhani, Thimjo Xhani, Teki Dalani, Theodori Meqe, Gjemal Rondo, Gjemali Boci, si dhe nga brigadier të talentuar Josif Koçollari dhe Qerqis Dumi. Po kështu ai punoi gjatë gjithë kohës edhe me erojnë tjetër të punës socialiste dhe Mitër Deliorgji. Një nga thënjet më të bukura të Simi Lukanit është ajo e rolit që ka rëra në ndërtimin e kaldrëmit. Rëra në gurë është si goshta në dru, po onë të shpesh mjeshtri. Një rëndësi të madhe për profesionin kanë edhe veglat. Bërin e tyre Simi ja beson të një tjetër mjeshtri, Usta Qatos. Veglat e Simit sotruen me fanatizëm nga djali i tij, Vasilaqi. Kushdo që di sa do pak nga historia e qytetit të Gurt dhe që di fare pak nga jeta e Simi Lukanit, kur shikon këto vegla, i lind mendimi se qyteti ka nevojë për një muze të Gurit
hekurit dhe drurit dhe mjeshtrave që punuan me to. Kur të ndodhë kjo, dheglat e punës së Simi Lukanit dhe disa mjeshtrave të tjerë qytetit do të kishin ku të ekspozoheshin dhe do të kishin çfarë t'i afronin vizitorëve vendas apo të huaj. Simi Lukani e kam njohur që kur isha 10 vjeç. Në 24 këtë këta ushtadar dhe mjeshtrokës me gjithë gjekë e njerë dhe bësh shpintimi. Kënë 24, që u isha 10 vjeç. Edhe vazhdojmë sa diqë. Heroi punë sociale, njëna mjeshtrat më të mirë të Gjirokastrës. Simi Lukani ishe një njeri me Zotin. Jo vetëm Simi, koshi të rusalar dhe vjetër. Ata ikë në Golane, në Goplare, përmetit, edhe ushtrehuan Gjirokastrë. Se Gjirokastra kishte shumë nevojë për zanaçi. Se Gjirokastrit nuk e dojnë dhe nuk e duan zanatin. Tani, kote fundi ka dalë pak. Si çdo jetë njerëzore, edhe ajo e Simi Lukanit është e mbushur me kujtime të bukura e të trishta. Disa prej tyre janë rrëfyer prej vetë mjeshtrit, ndërkohë që të tjera e kanë shoqëruar atë pas ndarjes nga kjo botë. Gjatë ndërtimit të kaldrëmit në kthesën e Kalas, inxhinieri i ndërmarrjes po vinte në provë dietë e tij dhe bënte llogari pafund për harkun që me rruga në këtë pikë. Mjeshtri e vuri rreth këtë gjë dhe pa dashur ta vërë në pozitë, i thot inxhinierit: "Duku pas në një javë këtese, sa të vim deri aty duam kohë akoma." Dhe kështu ndodhi. Inxhinieri u kthye pas një jave, por mbeti i befasuar që kjo pjesë të rrugë ku nuk i dilnin llogaritë ishte përfunduar. Në nëndor të vitit 1970 në shtëpinë e mjeshtrit shkoi për vizitë kryeministri i kohës Mehmet Çelë. Fotografi i nderuar Filip Vito bëri disa fotografi, dy prej të cilave i adhuroi djalit të mjeshtrit. Pas vetvrasjes së ish kryeministrit, ngjarje kjo e ndeve shumë mister, për vizitë në shtëpinë e Simi Lukanit në lagjen Meqite erdhi një funksionar nga Tirana. Ai sa pa fotografinë e mjeshtrit me Mehmet Çelën, kërkoi një palgëshër, e preu dhe më pas zhubrosi atë pjesë të fotografisë ku ishte ish kryeministri Çelë. Fotografia ka mbetur ende e prerë, por kopja e dytë e ruajtur në një tjetër vend shpëtoi një dëshmi historike jo vetëm të kësaj familjeje. Po atë ditë, Mehmet i tha mjeshtrit: "Ke ndërtuar kaldrëme anë mban qytetit dhe s'ke bërë ende kaldrëmin para shtëpisë tënde." "Duhen materiale," i tha mjeshtri, duke lënë të nënkuptohet se s'na dalin paratë. Të nesërmen para shtëpisë Simi Lukanit u shkarkuan materialet e nevojshme, ndërkohë që puna u bë vullnetarisht nga vëllezërit Simi e Koço Lukani. Rruga nga 7 Fronj deri në shkollën pedagogjike ishte emërtuar rruga Simi Lukani. Në emërtesat e rrugëve bërë nga bashkia e qytetit për adresat e reja, disa vjet më parë, kjo rrugë mori emrin 7 Kronjë dhe emri mjeshtrit ju vendos një rrugice aty afër. Askush nuk e mori vesh se kush kishte tup apo droj nga emri mjeshtrit, ndërkohë që 7 Kronjë është emri i sheshit ku ato ndodhen. Një rëndësi të madhe Simi Lukani kushtoi edhe punës me të rinjtë në mënyrë që ata ta dashuronin profesionin e gurgëndësit dhe të dinin të ndërtonin kaldrëme. Si dëshmi asaj kohe, na ka mbetur kaldrëmi tek sokaku i të marrëve, i cili për disa kohë pasi pionierët ndërtuan kaldrëmin në ndrejtimin e Simi Lukanit, mori edhe emrin pionieri. Në një mbledhje, Simi Lukani propozoi dhe mori përsipër që kjo rrugë të ndërtohet jo më nga specialistët e kaldrëmit të komunales, po të ndërtohet me nxënës shkollash. Dhe u aprovua organet drejtuese të asaj kohe, u lidhen me shkollat dhe nxënësit e shkollave në ndrejtimin e këtyre specialistëve dhe kryesisht të Simi Lukanit kanë ndërtuar këtë kaldrëm. Puna e Simi Lukanit në këtë rast ishte vetëm udhëzus.
Ishte interesante se gjatë asaj kohë unë kam qenë disa herë në këtë punë, ishte interesante sepse usta Simi kishte një durim të jashtëzakonshëm, i mësonte me dashurin për profesionin e specialistit të shtrimit të kaldrëmeve, dhe ndërkohë jo vetëm që atyre u hynte edukata e punës dhe dashuria për këtë profesion, për të vlerësuar këtë punë të nxënësve të shkollave, u mendua që kjo rrugë të mos quaj më me emrin që tingëllon dhe keqin atë Kosokaku i të marrëve, por të merrte emrin rruga pioneri, me që u ndërtua nga pionerët. Dhe deri vonë, kjo rrugë kishë këtë emër. Kurse sot ka emrin autokton, Sokaku i të marrëve. Mjeshtrokët kanë pasur një fjalor të veçantë të punës së tyre. Me një pjesë të këtyre fjalëve ne jemi familiarizuar tashmë. Megjithatë, kur flasim për gjuhën, aq më tepër atë profesionale, është e vështirë. Më të vështirë bën fakti që ajo nuk përdoret më sot. Portretizimi dhe një shkrim i shkurtër filmik për Simi Lukanin nuk mund të lindë jashtë vëmendjes edhe këtë aspekt. Duke ecur në gjurmët që ka lënë babai, djali i tij Vasilaqi dhe miku i tij Kristo Stoja po qëmtojnë këtë fjalor të veçantë që i mungon qytetit, ashtu si që i mungojnë edhe zhurmat e Çekiçëve mbi gur. Gurit që sa që kanë, si i thosh një mjeshtrokët? Katran? Po laqit? Lude. Po drasës që sa goshtë? Dograma. Po veglave? Në përgjithsi që i alate. Po plumqes? Shaul e përdonin mjeshtrokët. Po gjithashtu dhe fjallën tjetër, ka dhe zhigjë, i përdorin të dyja. Po ati a nivellit? Nore zhigjë, nero zhigjë. Po punës. Lukër. Po kish një vegël do të aqojnë për trojësur, si thoshnin? Mbre ose trojës. Trojës. Po bukës? Korro. Po mishit? Gërnjë. Ujit? Duro. Po fasuleve? Lobje. Po aseja që e kishin shumë që e farakise? Saraqole. Pronaria, i thonë koranica. I keq, skullo. Shtëpis, i thonë dolma. Plaku, fiku. Plaka, fikja. Vdiq, mulosi. Pusho, pullo. Qepe me një fjallë. Simi Lukani u nda nga jeta në muajin korrik të vitit 1981 në moshën 69 vjeçare. Me atributet që jepte titulli i lartë heroi punës socialiste, ceremonia e varimit të tij ishte madhështore. Arkivoli i mjeshtrit u vendos në shtratin e topit. Omazhe në nderim të tij u bën jo vetëm pranë familjes, por edhe në Pallatin e Kulturës. Krismat e armëve të pushkatarëve përcollën atë drejt banesës së fundit. Ai u përcoll me nderim edhe nga banorët e shumë të qytetit, ku nuk munguan edhe pionierët. Por aspekti më i veçantë i kësaj ceremonie mbetet padyshim rrugëtimi i kortezhit mortor mbi atë fragment të magjishëm rruge që lidh qafën e pazarit me sheshin e Çerçizit. Mbi kaldrëm janë përdorur elementë zbukurimi etnografik, duke e kthyer këtë segment rruge në një qylim të gurtë. Sot familjarët e Simi Lukanit krenohen me punën dhe gjurmët që mjeshtri ka lënë nga doni qytet. Profesionin e tij nuk e ka trashëguar deri tani asnjë nga pasardhësit, megjithëse shpresa mbetet e hapur tek stërnipat e tij. Puna mjeshtrore e Simi Lukanit nuk kaloi pa u vënë nga nënpunësit e lartë partijak të kohës.
Vetëm 8 vjet pas shpalljes së Gjirokastrës qytet muze, në 22 nëntor të vitit 1969, Simi Lukani nderohet me titullin e lartë Hero i punës socialiste me motivacionin. Është specialist i rrallë dhe duarart që ka fjalë pak e punë shumë. Me mjeshtrinë e tij 45 vjeçare, ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në ndërtimin e kaldrëmeve, zbukurimin e qytetit dhe në përgatitjen e specialistëve të rinj. Dallohet për shpirtin e tij inovator, për cilësi e rendiment të lartë, për disiplinë të çelit në punë dhe për virtytet e larta morale të klasës punëtore. Pas 21 vitesh, në vitin 2002, Qilli i Bashkisë së Qytetit Gjirokastrës e nderoi Simi Lukanin me titullin Mjeshtër i Qytetit të Gurt me motivacionin, për kontributin e tij në ndërtimin e qytetit dhe restaurimin e kaldrëmeve. 34 vjet pas vdekjes së këtij mjeshtri të madh të Gurit dhe ndërtimit të kaldrëmeve, Këshilli i Bashkisë së Qytetit i akordon Simi Lukanit titullin Qytetar Nderi. Sigurisht, ashtu si çdo gjë, edhe titujt janë të krahasueshëm. Kjo është arsyeja që edhe titujt kanë hierarkinë e tyre. Përmes një krahasimi të thjeshtë, padyshim që titulli më i lartë që ka marrë mjeshtri Simi Lukani është ai që takon një kohë tjetër referuar sistemit. Është titulli Heroi i punës socialiste. Por ashtu siç ndodh me rregullat, edhe titujt kanë përjashtimet e tyre. Parë në një tjetër këndvështrim, titulli më i lartë që merr një njerëz që është ndarë nga jeta është në fakt titulli më i vonë, apo thënë ndryshe, titulli më i ri. Arsyeja thjesht e këtij pohimi ka të bëjë me një virtyt të madhe njerëzore. Mos haresi. Gjirokastra shtrirë mbi male, si vapor mbi dalë gëdeti, varë kaldrëmet vale vale përqafojnë nga do qytetin. Shtrire zgjatur radhë radhë, hipin, dridhen nga kështjela, te këthen rrugën guri bardhë, hapet brof, si fustanella. Guri lasht, guri ri, kur ke qenë në ato kaldrëme, ke një valle që të ri, lidhur fort në këmbën tënde. Këto vargjet poetit Agim Sheu më shtyn për të ndjekur gjurmë të gurta në disa pjesë qytetit dhe veçanërisht para tunelit të Kalas, ku kaldrëmi hapet vërtet si fustanellë. Në fakt në qytet kaldrëmet janë të ndryshëm. Ka gjurmë kaldrëmi nga djegja e qytetit para 300 vjetësh, ka kaldrëme të hershme që dhe sot veçohen për mënyrën e ndërtimit të tyre, pasi në to duhet që kafshët të mos rëshkasin. Madje gjurmët e rëshkitjes së patkonjve i shikonin dhe mbi gurin e zi të kaldrëmit. Ka kaldrëmet dekoruar si ai Simi Lukanit në qafën e pazarit, por ajo që të trishton është fakti se një pjesë e tyre janë betonuar dhe një pjesë tjetër pambulohen nga bimësia. Nëse Gjirokastra është një piktur për nga bukuria, kaldrëmi është korniza e saj. Dhe që të realizosh ose të mirëmbash një kaldrëm, pa tjetër që duhen edhe mjeshtrat përkatës, duhen njerëzit cilët kanë eksperiencët e duhur dhe kanë aftësinë e duhur për të realizuar nga fillimi deri në fund një kaldrëm. Përveç realizimit, edhe për t'i riparuar. Do të thënë, në momenti i riparimit, kur ka probleme me dëmtime të ndryshme në kaldrëm, duhet pa tjetër që të ketë një maestrancë ose një grup specialistës cilët e kanë idenë se si bëhet kjo po. Sa nuk është vonë, në kuptimin që sa nuk janë zhdukur ose nuk kanë ikur brezi i cili e ka idenë, ka haben, ka dhe po themi eksperiencën e duhur për realizimin e këtyre lloj elementeve të arkitekturës dhe urbanistikës së qytetit, të rrugëve dhe të kaldrëmeve, të gjithë elementeve përbërës të tyre, duhet që ta kultivojnë brezin e ri të mbështetur fort nga brezi i vjetër. Do të thënë, patjetër tash duhet punuar me atë sistem zinxhir të përcjelljes së eksperiencës së punës që kanë të vjetrit për të kaluar këtë rind. Në meditimet e mia për qytetin, veçoj atë që lidhet me shtëpitë karakteristike e monumentale që lartësohen herë në krah e herë mbi njëra tjetrën. Ato ngjasojnë si në një garë të pambarimt mes tyre. Nuk e di pse gjithmonë më shumë
Këto pamje ma afrojnë me këngën labe. Ka shtëpi që duket sikur ja marrin një këngë të tillë, siç janë shtëpitë angonatëve apo zekatëve, ashtu siç ka shtëpi që mbajnë ison, ku zëri herë ngrihet e herë ulet. Përmes këtij sfondi të madhërisëm, sigurisht do të ndjesh edhe hetësin e kësaj këngë. Ato janë kaldrëmet që lidhin marsin e këngës me ison e saj. Simi Lukani, me shpirtin dhe talentin e ti, u bë një korifej i këngës së gurit në qytetin e ti. Qylimi i gurt në qafën e pazarit, duket sikur është nxjerrë nga musandaraja në fund të dasmë miqve, në ditën e dasmës së vajzës së shtëpisë. Me bukurinë e pakrahasueshme që na fali përmes skaldrëmeve të ti, ai në fakt na dha një arsye më shumë në dashurinë që duhet të tregojmë për qytetin ku jetojmë.